Tre kuriozitete interesante. Tre familjet më të pasura në botë kanë më shumë pasuri se sa pasuria kombinuar e 48 kombëve më të varfra. Ka mbi 200 kufoma në malin Everest dhe ato përdoren si pika udhërimi rrugë për alpinistët. Kanadaja ka mbi 3 milion liçene dhe 60% të gjitha liçeneve në botë ndodhen brenda kufive të saj. A e ke ditur? Ju lutem që të pëlqeni videot tona, të komentoni dhe të abononi kanalin tonë.